obiecteve për të pamunësuar hyrjen e kryetarit në objektin e komunës. Kjo mbledhje e protestuesve ose qytetarëve serb është përsëritur më pastaj edhe me veprime të tjera duke bërë që policia e Kosovës të ndërhyjë dhe që të lejojë mbarvajtjen e inaugurimit të institucioneve dhe marrjes së detyrës së kryetarëve të rinj. Me rast është shpërdorur gaz lociellës si dhe format të tjera. Do të jemi drejt për drejt pra në këtë transmetim special për të përsëritur nga afër këto zhvillime dramatike në veriun e vendit pak ditë pas marrjes së detyrave dhe betimit të kryetarëve të katër komunat të veriut në Zubin Potok, Leposavic, Zveçan dhe Mitrovic të veriut. Ekipet e Kanal 10 janë nisur në teren dhe do të lidhemi ko pas ko drejt për drejt për të përsëritur nga afër gjitha zhvillimet që do ndodhin në këtë pjesë të territorit të vendit. Ndërkat që pas yre zhvillimeve në veri të Kosovës ka pasur edhe reagime, do të shkojmë fillimisht me një reagim të minutave të fundit të ministrit të pushtetit lokal, Elbert Krasniqi, i cili ka reaguar për këto zhvillime. Këto janë pamje ekskluzive të ndëruar shikuesi në afërsi të komunës Zveçanit, pra shihen forcat të policisë së Kosovës, të cilët kujdesen dhe janë përqendruar në këtë pjesë të vendit për të pamunësuar eskalimin eventual të situatës në këto komuna. Janë dëgjuar edhe të shtëna në veri, ndërkaq që është hedhur edhe gaz lociellës në afërsi të objektit të komunës për të larguar protestuesit serbë që kanë tentuar pra të ndalojnë hyrjen në objektin e komunës për kryetarin e ri që priste të niste punën një ditë pas betimit që i kishte bërë jashtë objekteve komunale në kryesisht në shkolla dhe në disa pjesë të fshatrave të tri komunave të veriut. Ndërkaq pra, ministri Elbert Krasniqi para pak minutash ka reaguar duke thënë se pas mbajtjes së zgjedhjeve të datës 23 prill janë mbajtur seancat konstituive në Mitrovicën e veriut, Zveçan, Zubin Potok dhe Leposaviçi. Dje janë betuar edhe kryetarët e komunës së Zveçanit, Zubin Potokut dhe Leposaviçit. Për ta sot është dita e parë punës, punë dhe shërbim të cilin duhet ta kryejnë nga zyret e komunave bashkë me shërbyesit civil. Ata janë zotuar se do t'i shërbejnë të gjithë qytetarëve pa dallim. Si ministri dhe institucionet qendrore japim mbështetje tonë të plot në përmbushjen e obligimeve kushtetuese dhe ligjore të kryetarëve të rinj. E si institucionet qendrore kemi obligim që t'u asigurojmë dhe mundsojmë përmbushjen e këtyre obligimeve. Komuna është e qytetarëve, qytetarët nuk mund të mbeten pa komunën, ka shkruar ministri Elbert Krasniqi. Pra, kjo ka qenë momentit të ndëruar shikues, kur është sulmuar vetura e policisë. Këto janë pamje ekskluzive të Kanal 10 të siguruar të ndëruar shikues pra të momentit kur është sulmuar vetura e policisë Kosovës në Zveçan afërsi të objektit të komunës. Ndërkaq kjo është një përplasje tjetër e qytetarëve kundërshtimeve të tyre me policinë e Kosovës për të pamunësuar pra hyrjen e objektin e komunës së kryetarit të rinj. Këtu pra shihet hedhja gazit lociellës nga ana e policisë Kosovës.